Durat e dojmë pak, e burat e kanë marak. Dikush e manë për nëzitsi, e dikush e manë për heshi. Edhe një kom qatës më shkoj kanë marë. Po, vajmë fës, edhe pytja jonë e është kështon. Burat, grat e dojmë pak, e burat e kanë marak. Grat e dojmë pak, e burat e kanë marak, po. Bile dë gra, nuk e dojnë. Fëmijët e vetë katë shkojnë i nejmin e isha katojnë. Jo, si. Menohet pak se o shumë gjëgjike. Si, s'kom ide. Me bo ty, nana, me ta pa, s'te sen pa të fanë. Ti si e djallë. Cigara. O, cigarja poste, po, edhe ajo është pak mandi, ajo nuk pijet, a petre që atë, nuk arë gjithet ajo. Do të femne e kanë marak, do të femne se dojnë. Djemët, së mërë në shmja vjek. Femnat e kanë marak pak, po femnat e mojnë pak, po djemët e kanë marak. Kjos. Dikush e mon për nëzitsi, e dikush e mon për heshi. Si. Menu e mirë. O, shumë e mirë që kjo. S'ka mas të menem. E ki, a ki vla? Po. Vla vete vënan. Si dhe mos reperat. O, zot kreti maj. Qka më nëtë me konë, mu vesh diqka? Mu vesh, po veshet veç kry. Ka pëq. Po bravo! Ka qketa bre. Edhe një kom qatës më shkoj kënë marë. Ajte po, thësha ti ki marak, me bo nana më ta pa. O pasha zotin s'lesen pa tona, o qështu? Tho ti si e djallë, shka pi merë djemve, ose vlavi më ta pa ato. Ti thu, shka me ke marë, qështu ke, a po. Po. Ajte po, bravo. Trujt zoti e kalufshit që shumë asë mjeti. E, faleminderi qëmë, e ju të do ashtë të mirë, se për ka përshkojmë tash, me të të nëndirëshni, mos të ndroni, sepse gjonat e mira i sjellim na. Thank you.